pas luftës së dytë botërore, Kosova është qeverisur, ose le të themi është sunduar, nga një elitë politikanësh dhe intelektualësh që në mos të madhe kanë qenë ose kukullat Beogradit, ose është qeverisur direkt nga Beogradi. Sigurisht që nuk ka qenë një periudhë lehtë, e sigurisht që është një pikpyetje e madhe edhe nëse do të mund bënin më tepër. Pas hapjes së Universitetit të Prishtinës, pas të ashtu quajturit Kongres të Brionëve, ku Jugosllavia përjetoi, nëse mund të themi, një lloj të liberalizmit, gradualisht edhe në Kosovë u ngrit një elitë intelektuale, rrënjët e cilëve nuk ishin në luftën e dytë botërore, po ishin në individualitetin e tyre. Depërtimi i tyre nuk ishte shumë i lehtë, por ata me punën e tyre arritën ta bënin dallimin. Gazeta Rilindje, por dhe ato pak media që funksiononin sado që nën kontroll të rreb politik, u shndruan në një streh për disa mendje të pavarura që ndihmuan shumë pastaj gjatë viteve të 90-ta, ku shqiptarët e nisën një rrugë të re ndarjen nga Jugosllavia dhe Serbia. Njëri prej figurave më interesante, qoftë si gazetar, por edhe më vonë si aktivist politik, është Avnis Paheu, cilin ne kam të ftuar sonte. Avnis Paheu, shumë i ri, ka filluar me punën në Rilindje në vitin 1978, për shkuar pastaj si korrespondent i kësaj gazete në Washington, ku do të kthehet në Washington pas 30 viteve për tash si ambasador. Në ndërkohë, Paheu ka kryer edhe shumë punë tjera të rëndësishme, qoftë si bashkëpunëtor Ibrahim Rugovës apo edhe si udhëhec i gazetës Bujku. Zotis Paheu, a ja qëllova me këto që e thash? Prezentimi plot. Shumë faleminderit që erdhe në intervistë. Me kënaqësi. Jeni prej figurave që përveç tjerash, edhe më tutje i ri, po memorien politike edhe mediale, po më në jeni memorie gjallë, ke zhvillime që ka ndodhë në 3-4 vitet e funit, që si pas meja është periudha më e rëndësishme politike e Kosovës në kushe disa zhekuj. Keni fillu 1978 në thashë edhe në hapje pa. Si gazetari i Rilindjes. Sa vjeqarë keni qenë në të ku? Kom qenë 22 vjeqarë, në fakt. Unë përsa kreva studimit në letërsi dhe gjusi. Letërsi dhe gjusi shqipe, angleze? Angleze, por pasaj magistraturën me vorën e kum pas në letërsi. Aha. Por, më të në kërkonin në të ku, në fakt, nuk ishte konkurs, por kishin dëgjuar se flas anglishtën dhe donin dike që flet anglishtën. Në kur kurse, anglishtja nuk është konë si kur sëtë, dhe më thonë. Absolutisht, ka qenë një raritet. Shtë që edhe gazetarin e kisha ndër, dhe më thonë, se kisha punuar edhe si gazetar në botën e re. Që ka qenë në revistë e studentëve. Ka studentëve për 2-3 vjetë aty. Ile ka qenë ish presidenti Fatmir Sidiu, një redaktor aty i cili okay. Në hap të rrugën për të filluar hapat e parë në gazetari, pastaj bisedova me këta tri lindjes dhe më thanë që mund të filloja punën. Madje ishte një surprizë e jashtëzakonshme për mua që të filloja çfarë ditë. Menjëherë ditë. Menjëherë, pastaj më thanë që i sjell ato dokumentet pastaj edhe. Çka dhe më thonë, që ka ke shkru në fillim? Cili ka qenë profilin? Unë e kaljova në redaksin e jashtme. Redaksin e jashtme? Drejt për drejt. Për shkak të anglishtes, po supozoj. Edhe aty kom qëndruar gjatë tërë kohës, të më thonë. Gjithmonë kom qenë në redaksin e jashtme, ku ka pasur disa emra, si në Hat Islami, pastaj Bina Kelmendi, kanë qenë disa, Jusuf Buzhovi, të tje. Dhe unë si ri hyra aty, ishte për mu një diçka e pabesueshme, të them drejtën atë kohë, të punoja me në Hat Islamin, i cili kishte bërë një emër në atë kohë dhe si korrespondent nga Siria, nga Libani, nga Lindja Mesme, por edhe si një gazetar i cili dalloi me shkrime jashtëzakonisht interesante dhe profesionale. Prandaj u gjeta në një shoqëri mjaft të mirë, mjaft të veçantë. Aha. Dhe aty fillova, domethënë. Qysh ka qenë, ekziston një debat i madh shoqënor që bëhet ko pas kohë, edhe ko pas kohë nxehemi më shumë për me shtirë sa çfarë periudhë kohore. Thuaj që periudha më e mirë për shqiptarët e Kosovës ka qenë 1974-1981 deri në ndjekjen e Titos. Unë qysh e reflektu kjo në rilindje edhe të ju intelektual të asaj kohë. Unë do të thosha që në fakt, kjo ka qenë ndoshta periudha e artë e Kosovës, edhe në ato rrethana, më thonë në një sistem për cilin e dim, por edhe Rilindja ka qenë duke kaluar në një përvoj të artë, edhe si gazetë, është koha kur
kishim redaktor të jashtëzakonshëm si Zenon Çelaj, Maksut Shehu, shumë të tjerë, të cilët kishin krijuar një atmosferë, domethënë entuziazmi edhe të gazetarët për të shkruar gjërat të cilat priteshin prej tyre, në fakt, donëse në një kufizim, por për arsa krijoi hapësira për krimtari dhe për gazetarit mirëfillt. Një për rilindja u heqe pi shqiptarve. Nga shqiptarët, absolutisht, ne duket ka qenë një fotoreporter që ka qenë sërbë, kurse të tjere... A ka pas shumë punëtor? Ka pas mbi 100, vetëm në, si, po, në gazetari, pastaj ka qenë shkronja... Ka pas edhe korespondenta për këtë qendra? Ne kemi pasur korespondent nga të gjitha qendrat, madje në disa, edhe në nga qendrat të vogla, madje. Aha. Më thonë, ka qenë një rjetë jashtëzakonisht i zhvilluar i korespondencës, të cilët raportonin baza ditore nga atje për ku jetonin, dhe paraqisnin një pjesë shumë të rëndësishme të gazetës. Po. Në të njëjtën kohë, filluam që të kemi edhe korespondent jashtë. Në për qendra botnore? Unë, edhe si gazetari i ri, kisha rastin të lutoja si reporter special në shumë vendet të botës. Më shonë, isha i ri, kurse me vonë, kalova si korespondent i përhershëm i rilindjes. Në vitin 1982 keni kalu në... 82, në Washington. Po, kom qenë 25 vjeqarë. Edhe 2-3 pytje për 78-82. A ka pas cenzur? A ka qenë e vështirë, si më thonë, që ka pas cenzur, ka pas cenzur, limitet jënë ditë. Po, kërë unë kom punu me Bacen Zënë, unë kom punu me këtë gjeneratën e ju i pak në 2000-2005, ka qenë një shprejë që ata përdurin shpesh, kemi mënu me thonë sanën mes rejshtave. Qështë shkonë që kjënë mes rejshtave? Êshtë të vërtet, shi, ne kemi pasur fatë, si thash, që kemi redaktor, me të vërtet, edhe njerës të mirë, ma di edhe patriot, do të shë, të cilët kishin vendosur që gazeta së mund bëhet vegele e politikës, ne do të vazhdojmë me si të pavarur, por në suazat të kufizimeve. Po, nuk ishte një cenzur drejt për drejt, më shumë kishte autocenzur. E dinim se ku duhet më guxonim, ku nuk guxonim, sepse në vërtet këto lindën ma vonë, kurse ajo koha e rilindjes së artë, i hapi dyrë, të më shumë, i hapi facet për historinë kombëtare. Koha e rilindjes së artë, po flasim për mesin e të dhjetave, apo? Po, prej 70 tutje, po, deri në të 80-të, domethënë deri në 1989 kur u pushtua dhe rilindja bashkë me institucione të tjera. Pikrisht. Në ndërkohë, ajo se si ju pyetët për informacionin mes rreshtave apo porosin mesazhin mes rreshtave, kjo ishte diçka e zakonshme. Për shembull, unë redaksin e jashtme, për shembull, shkruanim për Rusinë. Okej. Okay. Edhe kur ndodhte Bashkimin Sovjetik, po, në atë kohë Bashkimin Sovjetik dhe trajtimi i kombëve të etniciteteve, sa herë që bënd të shkeli Rusia, ne i pasqyronim, edhe mundësisht gjenim afërsi dhe në gjashmeri me situatat në Bashkimin Sovjetik me këto dhe me përpjekjet që bënd. Sepse dyjet kanë qenë si federata, dhe më thonë, dhe kanë pas minoritetet. Pikrisht, shu që sa ndodhte një diskriminim ma për diçka, ne bënim këte. Nga ana tjetër, ishim detyruar nga një herë që të shkruanim për ndonje reagim që kishte bënte me ndonjë deklarat që ishte të zëm anti-Jugoslavë. Okay. Mirë po, ne e jepnim atë informat, por ndërko publiku e dinte se çfarë në të vërtet ka thënë ai që ka folur për... Që ka qenë një metod për të plasuar... Pra, që thënë deep down, thëllësisht ju keni dasht me komuniku spaku në dy nivele me publikun. Dhe më thonë, i këni lonë me kuptu që kjo është zyrtarë, ja? Edhe kjo është ka qenë pastaj edhe qështja një
ka qenë një periudhë që në vërtet hapi facet për historinë kombëtare, për kulturën shqiptare. Kështu që Rilindja u shndrua në fakt jo vetëm një medium informativ, po informativ edhe që ishte i kufizuar si thash, por ishte edhe një lloj akademie, do të thosh. Për emancipim të përgjithshëm. Për emancipimin, për arsimin, për kulturën shqiptare, fillum botimin e fejtoneve të ndryshme. Mojmë, po. Po, për shembull, unë kisha një fejton si korrespondent për Fanolin dhe shqiptare të Amerikës. Ju keni shkruar dhe libër. Po, pastaj... Pastaj keni bërë bashkë materiali fejton, që po. Pastaj është nëru në libër. Aha. Por edhe shumë të tjerë. Donat për Fanolin i keni marrë prej arkivave në Amerikë. Në Amerikë, kur isha si korrespondent, me intrigon të figura Fanolit si një intelektual i madh i shqiptar, i cili veproj në situatat në dërshme. Ta që kemi humbë, po mënej, një digresion shumë të vogël, dhe më thonë, është fantastike në vitet 80-ta me pas një fejton t'il, ku kove të funit, dhe më thonë, është harru komplet. Po, jemi rok mas grindjeve ditore dhe polemikave pa përmbajtje, mirë po bësej që edhe feedbacku edhe reagimi publikut ka qenë nivel kur keni publiku gjana për Fanolin që njëna për figura ma interesante që historisë tonë që kërët kalumë. E theme, naturisht gazetaria sot është krejtësisht ndryshe, por në atë ko kultivonim zhanët ndryshme të gazetarisë, reportajin. Pa. Për shumë kishim reportaj edhe nga Kosova, por edhe nga bota. Edhe në atë ko ku nuk ishte burim tjetër informacionit, si që ka të zem tanit me syrën e kamere së shetë gjdo cep të botës, por në atë kohë ne ishim ata që prezentonim shtete, popuj, fenomenet ndryshme, që kishim edhe këtë rol, do më thënë, dhe aspektet e tjera të gazetarisë, do më thënë, që me rëshim, dhe këtu nuk ka pasur ndo një cenzur të veçantë, do më thënë, lajmet politike ato tjera, që shumica venin nga Tanjugu. Po. Atë ishim dhe të... A keni përdojrë dhe argjensite huja, Reutersi, asoshetës presi? Po, ne, pa të më bërë një... I kishim një ide për të prezentuar shtypin botror, i cili botoj po. Në dy facet gazetës çdo javë. Që shka qenë një rubrike vogël aty në altë? Ajo ka qenë citatet. Në altë ka qenë në deklaruan. Po, deklaruan. Kanë qenë dy deklarata. Si pasi përmendet, do më thonë, unë një dy muj, tre muj, këmë bërë atë. Okay. Edhe një kënd tjetër ka qenë këto ditë. Po. Me një fenomen që ndodhë të dikun. Moment të deklaruan, herë dilë të Gorbaqovi, herë dilë të Regani, ka posë citatet interesante. Edhe një ta zëmë, për këthenim artikujt kryesor, na vinin gazetet... A kishë drejt me për këthy po, artikujt për New York Times? Po, i mërnim ato dhe nuk konsultorëshim asken vetë. Ne e bëjmë një përzgjedhjen, ka qenë Bina Kelmendi, po. Qamile Selimi, një gazetare. Po. Dhe, ne i përkëthenim, dhe më thonë, nga frenzishtja, nga gjutë të tjera, ma dje mërnim edhe shtypin nga Shqipria, kur kishtë të diska interesantë. Nga Shqipria? Edhe nga Shqipria dhe botonim. Edhe e jep një mburimin cila gazetë është. A ka pas momente ku këshilli ekzekutiv, si në qujtë të instancet politike, si më thonë paknatësi me stafin e Rilindjes për politika editoriale, që s'po na mbështet një sa duhet, ose... Natyrisht, ne ishim të vëdijshëm që shikoheshim për safrëm, të më thonë, por ishte një qëndrim i përbashkët të gjithve që gazeta nuk guxon të jetë zëdhënëse e politikës dhe politikanëve për të realizuar aspiratat e tyre. Ne do të bëni kohë keni pas këtë. Absolutisht, kjo duket ky ka qenë edhe nisma ose thelbi i asaj që do të pasonte më vonë, që do të dilnim hapur, ndoshta të parët në Kosovë, për të nisur disa procese që pastaj u konsideruan si jashtëzakonisht të rëndësishme. Në republika tjera, a keni pas gazeta që keni bashkëpunu, dhe më thonë që s'paku keni pas Kroacinë në Sloveni, që... Kemi pasur... Kemi frumëzu për të rësë. Kemi pasur nga njerë ku azoni Martikuj, që ne i konsideronim të rëndësishme, sidomos nga shtypi Kroat dhe Sloven. Edhe kemi pasur bashkëpunim edhe me shtypin shqiptar në...
Macedoni. Anë Shqipëri? Macedoni, se Shqipëri i mërnim, i botonim disa pjesë, por pa, pa e ditur ata, ndoshta se ata atje nuk ka kaluar i lindja, dhe adin ka qenë gazetë që së shlidzuar atje. Pra në vejën i minon si të atenitës, ndodhen demonstratat, so, qysh o reflektu kjo të gazetaria, të ju? Po, se më drejten të dhe të njëten isha në shërbimin u shtarak, atër ishte i gjithëruar, po, të dhe të njëten, por e lexoja gazetën vinte atje dhe shihja se çfarë po ndodhte. Kjo reflektohej në ushtrinë, në reagimin atyre e prorëve, domethënë me një veç filloi me një do të thosha jo dashamirësi ndaj shqiptarëve, ndaj ushtarëve kështu më radh dhe mësime politike duke shpjeguar gjëja atë që po ndodh në Kosovë sipas versionit të tyre. Por e di që në Kosovë pa pritmas gazetarët u balafaquan domethënë me një situatë të re. Kërkoi prej tyre që të dënonin haptas, domethënë ishte filloi një proces diferencimi politik. Kështu që kjo periudhë ishte diçka që se kishim pritur dhe që po në ndodhë të si një fatkesi, sepse ndali një proces ku ne kishim një vullnet dhe një vizion të jashtëzakonshëm, jo vetëm për gazetën, por për shoqërinë kosovare në përgjithësi. Pastaj, kaluam në një fazë, si që din shumë të rëndë, si që ishte rëndë për popullën e Kosovë, për shoqërinë kosovare në përgjithësi, deri në momentin kur ne u ballafaquam, do të thënë, me të vërtetën dhe e plasuam atë pa marrë parasysh kostën. Dhe pa, kur ishte ky moment? Kjo ishte prej vitit, do të thosha 86 në tutje, vetë filluam ne që kemi një politik pak të që merrte anën e vërtetës absolute të asaj që po ndodhte në Kosovë dhe i qëndruam pranë, do të thënë, Kosovës. Në atë kohë ja shitej shumë, po më duket. Në atë kohë arritëm të zëm tirajin prej 350.000 kopjeve. Në ditë shitëra. Në ditë, po. Edhe kjo ishte ndoshta tirajji i tretë apo i katërt më i madh në ishi Jugoslavi. Ishi Jugoslavi. Paka shumë familje ka posë aqë, dhe më thonë, po thuj se qdo familje ka posë gazetën, se angesëri janë dikon 300.000, dhe më thonë. Ma dje ishi e rrugës me gazetën dorë, ishi në autobus me gazetën dorë, ishi... A më ko që janë djenë një mirë, dhe më thonë, nuk kanë djenë më të keqë, se më shkru dikush e më të më të lezën kërkush. Absolutisht, pastaj jo vetëm tirajë, por ne bëm edhe faqet më shumë, më shumë gazetat dilte në 24 faqe, kurse për festa këso arrinte edhe ma shumë. Po. Shë që në atë aspekt është diska që nuk harrohet dhe që nuk mund të rindodhë, që së mund të ndodhë më kur. Ju keni shku korespondent 1982 në Washington. Po. Si pas, shqiptar avni ambasador, më falë. Po. Qysh ishte eksperienca e ju të atje, dhe më thonë, a kishte organizim, a mendon të dikush për shqiptarët atje, dhe më thonë pej politikës amerikane? Shqip njerë të them këtu, se okay. Si ndodhi që shkove. Që shkove atje, po, ishte... Moshe 26 vjeqare. Po, kë Maksu Qehu kështë qenë korespondent para me, ai u këthyje dhe u bë kryeredaktor i gazetës. Maksuti kështë pasur qëndrim, se unë akoma isha në shërbimin e ushtarak, që duhet shkoj një gazetar i ri, sidomos që dëgjuan. Kështu që unë isha caktuar, me treguan, me mbaja në heshtje në ushtri që të mos dëgjohet ajo punë, por pastaj me një herë me të kthyr unë isha për atje dhe... S'ke qenë ma herët, hera por kur shkove, ishte si ma zetyres? Nuk ka qenë hera par, sepse shkollën e mesme e kom pas kryer në Amerikë. Amerikë? Në Michigan, po. Wow. Por ishte e para që isha në këtë kapacitet, do më shonë, diska, sepse kishte një politik në rilindje, por do të thosha ndoshta edhe në më lartë në Kosovë,
që ne si republikat e tjera të kishim korespondentët tanë. Në çdo hap ne shfrytëzonim rastin për të krijuar një subjektivitet në të gjitha lamit që do të barazoj me republikat e tjera. A rritë mu financu Rilindja vetë, a ka posë? Rilindja ka qenë vetë financojë, naturisht. Po, likvide, dhe më thonë, ka posë. Po, absolutisht, edhe kishte të ardhura të jashtëzakonshme. Për gazetarët. Pa asni, edhe rrogat kanë qenë të mira, por edhe mundësit që të udhëtonim jashtë. Pa asni problem. Edhe ka qenë një organizim, një sistem i jashtëzakonshëm. Aha. I gjitha këtyre, më shonë, meni herë bëj përgaditja, kaloje në aeroplan, edhe çdo gjë shkon të në regu, se organizimi ka qenë i jashtëzakonshëm. A ishte vështirë, ambasador, me mojtë një farë balon, si dhe më thonë, në mes që ka kërku politika, edhe që ka po vjen të pisë poshtë, dhe më thonë, demonstratat e telë të nitës, e lkunden, dhe më thonë, ishte momenti kër Jugoslavia, për një menë, si më thonë, unë diku shumë për i demonstratat e Altenitës, lindi, le temi, si pasoj e soj edhe nacionalizmi serb pasta, i rëdhën shprejhje, dhe më thonë, ishte një situatë këgja komplikume. Shqipe, tash, ne ishim detyruar që botonim versionet zyrtare. Mirë po, kjo nuk na shqetson të shumë, nga arsyeja thjeshtë, sepse për mes tyre një dihej, apo njoftohej se çfarë po ndodhte në vërtet. Nëse po ti me një anonimi të vlerësimet politike, mbetej lajmi, mbetej informacioni. Pa. Nga ona tjetër, ne kishim edhe një sistem në branqëm, që konsultoheshim me njëri tjetërin, të gjithë gazetarët. A ka pos besë me njëri tjetërin? A, kjo është ajo e rëndësishme, ajo që nga kam bajtur. Për njëri tjetërit? Jo, kjo nuk kemi pas. Ndoshta 2-3 emra që përmendeshin, por përgjithsisht ne kemi qenë si një ekipi ofert. Kolegialiteti i jashtëzakonshëm, domethënë ka edhe i mbeteshim besnik njëri tjetrit edhe asaj që shkruanim, madje kalonim deri në atë mas sa i japnim shkrimet që të lexonin kolegë të tjerë para se të votojë. Edhe nëse kishte ndonjë sugjerim ne bënim përpjekje, por natyrisht që ka pasur kufizime të cilat ne nuk mund të i kalonim. Për aspektin intelektual, Rilindja ka qenë çdo gjë çfar ka qenë intelektuale në Kosovë në atë kohë, domethënë. Nuk ka pas intelektual ose njëri që ka pas diçka për kulturë, për politikë jashtme që nuk është përfshin në Rilindje. Ashtu është, Rilindja ka qenë një institucion. Edhe në atë kohë të gjitha institucionet tjera, madje edhe politika, kanë marrë kuadrë nga Rilindja. Ta zem një profesor i tillë si Femi Agoni. Po. Ka qenë në Rilindje, po. Ka filluar, dhe më shonë, në Rilindje. E shumë profesor të tjerë, universitetës, tani ka me cindra. Dhe Rilindja kështu ishte shëndruar në një shkollë. Shem, edhe që shkollon të gazetarët, por edhe kuadro për aspektet e tjera, për shumë gazetarët që kanë ndjekur ekonomin në Rilindje, pastaj kanë marë, janë gjendur edhe në situatat akademike, si profesor, si ekspert të lëmisë, ekonomisë, kështu. Në Washington si u gjetet, të këthejmë të pyetja, dhe më thonë, atje, ishte një... A shkove si gazetar, a shkove si shqiptar i Kosovës me këshirë që o ka bëhët atje? Jo, ishte në fakt, kishim një marveshje që me qenë se në atë kohë ishte aspekti, nuk njëshim me mirë me diasporën tonë. Kështu që ishte një këshilë që tisha i kujdeshëm në atë aspekt dhe të mos merresha me ato që është një. Por isha kryekëput gazetarë që do të raportonte nga Kombet e Bashkuara dhe nga Shtetet e Bashkuara. Kështu që në fakt para disa vjetësh kam botuar një libër, të quajtur Skica Amerikane, që përmban disa reportazhe, gjëra të tjera që prezentojnë Amerikën si shtetë dhe si superfuqi jetën Amerikanë. Në atë kohë ishte Ronald Reagan që i kishte fitu zhjetë dy vitë në atë kohë ishte një periudhë
ku edhe Amerika po përjeton të domethënë një ngritje të jashtëzakonshme pas krizave që kishte përjetuar në Vietnam e në tjera me vrasjen e Kennedy-t. Dhe tani ishte një periudhë që shihej më shumë optimizëm në Amerikë. Ku hal luftës yjeve që i thonë. Yjeve, ai në fund arriti deri atje që si rezultat pastaj solli deri të madje edhe shturja e bashkimit sovjetik. Po, mëson i kishtë rënjët në pra politikë. Pra ju keni raportu edhe për politikë në Amerikane, edhe për OKB në edhe për OKB në këto ishin ato, por për Amerikën, jo vetëm në aspektin e politikës tyre, por në prezentimin Amerikës si vend, kulturës Amerikane këto. Shë që ka qeni... Gjëzët e ambasador në atë ku, pra nëse ka posë një qender të rëndësishme, ka qenë Washingtoni. Po. A keni qenë të bindën që Jugoslavia po shkon drejt shturjes? A keni mendu që do të mbijetoj edhe matutje? Kishte indikacione shumë interesante. Në biseda, të zëmë, me Amerikanët, po dhe me gazetarët Amerikanë. Pyetja kryesore ishte se çfarë do të ndodhë tani në Jugoslavia. Dhe kjo ishte autosugestive, se mund të pritej që do të ndodhë të diska. Ma dje në kishte dhe raporte që supozonin se çfarë mund të ishte këto. Dhe në ato raporte, aha, për shembull, gjithmonë përmendej edhe Kosova si një pikë e zezë që mund të eksplodoj. Eksplodonte. Po, edhe kjo ishte... fillun me raportu për Kosovën më shumë, mas demonstratave të Atenitës, apo? Natyrisht, edhe në gazetarët shumë këtu, dhe gazetat në Amerikë ishin për plot shkrimë. A konin gazetarët Amerikanë, gazetarët që merëshin me Jugoslavinë, a keni pas komunikime me ta? Po, absolutisht, kishim, por, do më thënë, ajo nuk ishte diçka as pak e arzakonshme, për Amerikanët ishte po kryesisht normale, por, këtu është koha kur ne filluam të mos kishim frikë. Dhe më thënë, po flasim për vitin 83-84, ashtu. Kur filluve më shumë pasaj me po që... Ishte një situatë që shihe që do të ndodhë të diska që ne nuk ishim në gjendje të shinim qartë se çfarë do të ishte, por që po a ma vonë, do më sa. Por kështu që në Amerikë ishte presidenti Reagan, i cili ishte shumë i drejtë për drejtë, që ishte një antikomunist i arzakonshëm. Dhe që japte indikacione se lufta kundër autokracisë, kundër autoritetit, pushtetit të diktatorial do t'i vinë të fundi. Dhe ai punonte në këtë drejtim. Madje ai kishte një histori që nga koha me McCarthy-t, si qysh në kohën kur ka qenë aktor i Hollywoodit, të më thënë, që është dalluar në luftën antikomuniste. Shri që në këso rast nuk këm pasë rastin të takoja, të më thënë, edhe si gazetarë. A ke pasë raste me takoja? Po, sepse shkonim në shtëpinë e barë shumë shpesh. Aha. Dhe i vinte, i na jep të dore, të më thënë, edhe qysh në atë kohë. Nuk ka qenë kaqë e cenzuru me sigurisht tash për kak sulme vetëm me diktatorët. Njerëz kanë shumë më hija aty po mduket e keni pas. Quaj West Wing, është një pjesë ku priteshin gazetarët, ku jepeshin pres konferenca presidentit e kështu me radhë. Gjithashtu numri i gazetarëve nuk ka qenë kaq i madh sa është tash, si më thonë, se këto... Kryesisht kanë qenë Amerikan. Por edhe korespondent të jashtëm që... A të ndikon të ambasador fakti, dhe më thonë, si gazetar me lezu një shtyp të lirë, si që është New York Times në të kohë, një thalloj... Unë e them që këto 4 vite që këmë qenë atje, pra kanë shërbyrë... Pra të këtë 86. Po, kanë shërbyrë për mu si një shkollë, në shumë aspekte. Një në aspektin profesional. Natyrisht që shihje se qëfar... Që shkruhet. Si shkruhet, si kushtypi, si është shtypi lire, kështu tjera. Diska që mund të ndronim që një ditë do të bëjmë edhe në Kosovë. Aha. Dhe aspekti tjetër i thyrjes, për mësën të koncepteve. Amerika mi thej konceptet, si shbën me të gjithë. Dhe më thonë, ndikoj në personalitetin tonë. Ndikoj në personalitetin, në botë kuptimin. Për lirin, për... Absolutisht, sa më shumë që lexoja, do më thonë, këj koncept ishte gjithë një me i qartë, do më thonë, se si u bë revolucioni Amerikan, të zemë, si u zhvillua shoqëria Amerikane demokratike.
kushtetuta Amerikës. Të gjitha ato, domethënë, dhe kjo për mua ishte fakultet në vete. Fakultet, por po them edhe në raportimin nga Kombet e Bashkuara, duke qenë, ishte për mua një shkollë diplomatike që më ka shërbyer më vonë, jashtëzakonisht, sepse nëse raporton 4 vjet nga organizata e Kombeve të Bashkuara, kjo t'jap një mundësi që të shohësh se si vepron makineria diplomatike ndërkombëtare, botërore, se si vepron organizata e Kombeve të Bashkuara, cilat janë raportet bilaterale, multilaterale të tjera. Që ishte një rast i jashtëzakonshëm që nuk mund të përsërit. Ju po supozojnë atë kohë gjatë asaj periudhe në Kosovë jeni shëndrruar në figurë të njohur pastaj edhe prej politikanëve edhe prej intelektualëve të kohës. Por natyrisht se ajo imponoi, domethënë në atë kohë si thash nuk kishim burime të tjera për ditur se çfarë po ndodh. Kështu që edhe korespondentë të tjerë kemi pasur në Siri. Në Siri në Hati, asë në Hati. Po, kemi pasur, plus kemi pasur reporter special, të cilët dërgoshin me rastet ndryshme, kështu që ishte komplet. Ju këthy 1986, 1986 ta politikisht Kosovë, ka qenë, jo në Kosovë, në Jugoslavi, dhe më thonë, ishte kulmi, kështë fillu Miloševiqi me pushtu Serbinë dhe Jugoslavinë. Absolutisht, dhe ishte një të ndosje, një tension. Që gjithë të rilindjen për këtë? Por rilindja bënd të përpjekje, që gjende edhe në atë situatë. Nuk ishte e lehtë. Politikanët lokal atë takonin kur vije, dhe më thonë me të pytë? Unë, mua jo, unë më thonë jo, unë vetë me udhëhecit e gazetës, me Maksutin, Shehun, Maksutin, të tjerët, dhe nuk më pasur rast pos nëse takoshim në ndonjë takim kështu formale që po jo takime. A kishte kuriozitet, dhe më thonë, me marrë mendime për te e për te që ka i ke shkru aty, dhe më thonë se... Jo, nga politika... Jo, nga politika, po nga intelektualit, nga profesorit e universitetit. Intelektualit, po, ka ndodhur, për shamu, kom qeni ftuar disa arë në universitet, katedrat saktura, që të baja ndo një ligjerat rrëtha se si është Amerika, që farë po ndodhë politika amerikane e kështu më rrëtë. Ka qeni periudhë interesante, dhe më thonë, se politika amerikane e Jugoslave, ka qeni shumë pro vendeve arabe, dhe më thonë, dhe unë e mojmen sulmi Reganit ndaj Libis, për shembol. Jugoslavia rështuhoj pro Gaddafit, ka qeni politik pro kundërbile, dhe humor bojnë logari, edhe tena këtu, në logarit Amerikanve që Gaddafi po rezistën e gjona, a ishte kjo vetën politik, a edhe të intelektualt kështë dilema, kush është aleati jun, se është letë për kësoj për ju dhe kohërën, për në të dhejtë atë një edhe matuti, se kemi posë shumë qartë. Pikrish, por unë mendoj që nuk ka pasur në këtë drejtim mas një pasarëci, të gjithë kanë qenë pro përëndimit, edhe sidomos pro Amerikës. Tani, të zem para disa kohërsh, në një televizion Shqipërisë, ishte tema, a ka anti-amerikanizm në Kosovë. Në Kosovë. Unë mund të them që jo që s'ka, por nuk ka pasur asë njëherë, ma dje dhe në kohën e komunizmit. E kam fjallën për shoqërinë tonë, për njerëzit e zakonshme. Gjithmonë i kishin varur shpresat të Amerika. Edhe për para, do më thënë. Pse? Pëçka? Sepse historia të regon të se si Amerikanët janë gjendje të ndihmojnë për lirinë e popujve, se Amerika do të në ndihmojnë ne. Që është kundër komunizmit, që është. Absolutisht. Edhe për shembull përmendej madje edhe flota 6, e kemi flotën 6 tu afër. Të mushë i menja që të drimi barë të arë. Shtu që edhe në atë aspekt s'ka pasur ndo një dilemë. Në vërtet, nuk ka pasur ndo një simpati i dveçantë, jo vetëm për Gaddafin, por as për regjimet jo demokratike në lindjes mesme. Shtu që s'ka pasur ndo një problem. E tash, në fund viteve, dhe më thonë tash jemi në pjesën e dytë viteve të dheta, ku u pa që po shkojmë drejt një kolizioni. Nuk ishte më atë dilema se si do të mbylli. Kjo qështje, rilindja filloj, si më thonë, edhe në rilindje pasaj në fund viteve të dheta, po të ndërhyrje pasaj për me marë politikën editoriale,
sepse për një mend 88-89 rilindja veç u forcu edhe më shumë. Po, pikrisht. Edhe editorialisht filloi mos më dhon përgjegjësishëm Partisë Komuniste. Pra shu bën përpjekje që të instalonin ndonjë njëri të vetin nga politika. Dhe kurse përgjigje rilindjes e gazetarëve, stafit, personelit, ishte që të mos pranohen ultimatumet të tila. Aha. Ma dje, ne filluam të ndërmerrnim iniciativa, si që ishte apeli i intelektualëve shqiptari, cili në fakt filloj në rilindje, po, 215 tukët. 216 kanë qenë, po. Edhe kjo iniciativë bërë, pastaj kishtë dhe të tjera një apel që kundërshtonte, kishtë një apel që kundërshtonte ndryshimet kushtetuse, që po i përgatitëshin Kosovës. 1988-1989. Pastaj ne u ballafaquam me pasojat e këtij nënshkrimi dhe erdhën që të na diferenconim. Por, ne e qëndruam, dhe më thonë absolutisht edhe hapur, që kemi këtë qëndrim edhe këtë qëndrim do ta mbajmë. Pastaj, ne hapin në tjetër që bëm, ishte inicimi i shkatrimit të partisë lidhjes komuniste në rilindje. Duke i dorëzuar dhe duke bërë një shkrim me cilin denoncoj politika sërbe dhe Jugoslave në atë kohë ndaj shqiptarve, sepse si që dim të gjitha republikat dërguan njësi policore në Kosovë për të paqetuar, pa, paqetuar dhe të shë Kosovën dhe Kosovarë. Shtu që me nuk kishte se qëfarë të humnim apo të fshenim. Shtu që edhe kjo iniciativë u borë në rilindje dhe u pasua me të gjitha institucionet tjera, kulturore, akademike tjera në Kosovë. Por gjithmonë kishim iniciativet të tila me komentare, me editorial, deri në kohën kur ne në ndalua shtypja gazetës. Kur ndodhe kja? 1990? 91, dështë, po. Aty, në fakt, më kujtohet isha në Gjenevë duke raportuar nga një nën komisioni i OKB-s për drejtat e njeriut, ku në shkove edhe në cilësi në antarit këshillit drejtat të njeriut të Kosovës. Okay. Dhe bëra një raport, kur më thanë që së mund botohet, sepse është mbyllur ka kështu ma spjegun se qëfar, por u kësa jo vatë dhe ne bëm një organizim të ri për të mbjetuar dhe për të mos i lënë ledzusin kresisht në terë informativ. Kështu që bëm disa përpjekje, si që din po, pastaj lindi bujku është në mëra. Në atë ko, ju fillut më orë shprejhje edhe politikisht nga pak, dhe më thonë me përmes lidhjes demokratike të Kosovës, nëse zga bëjke një qenë antari krisisë, Në fakt, kom qenë një ndër themelusit e këshillit drejtë të njëriju, që u bë para formimit lidhës demokratike. Pastaj, me kërkesën e doktor Rugovës, me cilin takoshim në Rilindje dhe në për vendet tjere. E përmenu para si marë të i në taku në Lidë. Në Lidë, po ashtu. Në institucion paralel. Po. Në institucion paralel. Një ditë me sugjeroj që unë t'i ndimoja në aspektin e udhëtimeve të ti. Pra, ju një njëllë personalisht, kur Rugova nuk ka qenë shumë i rëndësishëm, apo, të më thonë, shkrimtar ka qenë. Filimi. Po. Qëfar, dhe më thonë, qëfar e ndrimtar jo konë Rugova? Shqipe, të regoj një rast, taj ka qenë i obsesionuar me Evropën, me kontinentin të cilit, si që sështë duhet t'i përkasim dhe kemi bërë përpjekje gjithmonë, dhe kemi mbetur jashti. Dhe më thonë, si civilizim. Ai kishte një konsiderat veçan për kulturën, për letërsin evropiane, për qytetrimin evropian. Ta zëm, në një rast, duke folur për Joyce-in, ta zëm, kishte, sidomos kishte një mendim shumë të lartë për Joyce-in si krijues. Po. Edhe kërkoj nga unë që të bëja një përpjekje ta përkthej Joyce-in në gjurë shqipe.
Edhe ishte pikërisht një libër që konsiderohet i papërkthyeshëm. Ulysses. Vigjelimi i Finnegan-it, akoma më i komplikuar se Ulysses. Unë bëra një përpjekje, pastaj u takum, sa që interesant. Dhe më thonë përpjekje në bone aty 87, 88, 89, dikone? Atër. Në rilindje, kështu që ne u afrum. Për shemu, në po këtë vepër, të Gjojsit, përzëm kishim fjalë të Shqipës që ishim përdorur. Në vepër? Po, në vepër nga vetë Gjojsi. Për shemu, fjala Zot, jo gad përdoret, ose me kenë o mos me kenë, jo to be or not to be. E kështë përdor në vepër? Po, është në vepër, do më thënë janja... E po, kjo ishte tash, ishte dilema. Dhe, Rugova thoshte, sigurisht që Gjojsi është takuar me shqiptarë në Trieste ose në Veneci, sepse ai kishte kaluar kohë atje, me intelektual të asaj kohë, dhe i kanë mësuar disa gjëra dhe disa fjalë. Por ishte shumë interesante që pse si përdor fjalët konvencionale angleze, por... Shumë interesante. Janë një... Mbi më duket afro 40 fjalë të Shqipës që ai përdor në këtë libër. Rugova ka qenë një, në këtë aspekt një iluminist, i cili donte që jo vetëm ta sillte frymën evropiane të kulturës, qytetërimit evropian tek ne, por që të bënte përpjekje që edhe shqiptarët të rizbulonin rrënjët, të rizbulonin të kalurën e tyre si pjesë e civilizimit evropian. Për shemu, personalitet e shqiptare në rilindjen evropiane, që i përmend të me emër, të cilët fatkesisht asot nuk mësohen në përshkolla tona, është pjesë e kulturës shqiptare. A ka qenë nacionalist, Rugova? Ka qenë nacionalist në aspektin qytetrus, në aspektin, po, në një aspekt... Ma mirë më thëmë patriot. Patriot, po. Ashtu është, po, ka qenë, dhe më thëmë... Pa doshta... konotacionin negativ të nacionalizmi, dhe më thëmë që... Ashtu. Po. Po, pa që, dhe më thëmë, a i donë të shumë kombin shqiptar, i dinë të arsyet, se ne kemi mbetur në një farë mënyrë si të hedhur nga kontinenti, po. Për kunder asaj që kanë bërë shqiptarët edhe për Europën në periudat saktura historike, por që tani ishim ndëshkuar për një arsye tjetër, dhe që s'po gjeni mënyrë për të rikthyrë në kontinent. Prandaj, ky ishte synimi i Rugovës, që të krijonim miq në Europë, në Amerikë, që t'i spjegonim fakt për identitetin shqiptar, për historinë atyre, që të dëshmonim se ishim pjesë e Europës dhe kishim vendin aty. Çka kishte inspirim Rugova? Për mu, sarë kemi bisedu për Rugovën, gjenerat pak më are, po aja që mu më ka fascinu të Rugova është se tash na sot e marëm si të mirë qenë aliancën me Perëndimin. Dhe më thonë, po flasim me një kohë kritike ku Bosna anën të prej lindjes, prej Iranit, prej Arabi Saudite. Dhe më thonë, nasi musliman, shumis muslimane, është kogja larg, jo këtë larg pomse, është shumë larg pomse, një lider më thonë, qik ne i përshkujnë ana, dhe më thonë, është frimzimi ti është gati hynor, që të më thëmi divin është. Ashtu është, mendoj që e ka njohur mirë historinë e kombit shqiptar, dhe ka ditur për të gjitha ato që kemi përjetuar si komb, por ka qenë i edukuar me frimën europiane, i ka studiuar në Paris, dhe e ka pasur krejtësisht të qartë se çfarë duhet të bëjnë shqiptarët, dhe kur po them shqiptarët, po mendoj edhe shqiptarët si kom. Po, se në atë kohë Shqipëria në matutje ishte po, komuniste. Sepse edhe Shqipëria kishte një nevojë për një vizion të tillë. Ta zëm, në atë kohë, deri në atë kohë, Shqipëria nuk ishte përfaqësi diplomatike, asë në Britaninë e Madhe. Deri kur filloi hapja, kishte qenë për 50 vjet, të më thonë, një vend i mbyllur i cili kishte shkëputur lidhjet me kontinentin. Fatkesisht kjo i ka kushtuar shumë. Gjithë kumbit. Ne më kujtohet në një herë, në një rast, pam një ndërtesë me Rugovën në Londër,
kur shkruan të... Natën e natë të dëndë është ta, kur? Atër, fillimi. Dhe ishte një ndërtesë që të thoshte Shtëpia Afrikës, e themeluar 1800 kudion. Në thënë, kurse ne në Europë nuk ishim madje as përfasi. Shqyse, a ishte i bindur që ne duhet bëjmë përpjekje që t'i kthejmë rrenve tonë. Të kryojmë miqë. Trokasim në përdyrë. A ishte sa duhet social Rugova me kriju mes? Dhe më thonë, duke qenë jo ofër ti në takimet e para, qka shiste Rugova? Dhe më thonë, kuptimin... Shifë, ajk, për kunder fakti që fliste nga dalë, po butësisht, nga njerë i lënë të fjalit në gjysë, por e dhja që i lënë të me qëllim, që të kërkojnë të tjere më shumë të dhëna, po. Ishte njeri që lënë të përshtypje. Me qëka, edhe me lukë, edhe me diskurs? Po, sepse i përnxanë të një intelektuali evropian, francez, si do mështë. A bënë të me qëllim këto, dhe më thonë? A kështë i investur Rugova në qëtë lukin e vetë, se s'ka media përëndimore që s'ka shku për shaldën e ti, syzat e ti? Kështu e një edhe në Prishtinë, edhe për para, dhe më thonë, ka qenë një tip interesant, ka pas një, dhe më thonë, individualitet evropian, dhe të thosh edhe në atë kohë. Shqy që për vetë bashkëbisedusit të ti përëndim, ishte një zbulim për ata, sepse nuk e prisnim... Nuk e prisnim për shqiptarve, më dojnë një... Për shqiptarve që të kemi një përfasim t'ilë. Ma dje, edhe shëqërusit e ti, dhe këtu nuk po më ndojnë vetën, të mëson ishin të përgaditur, më ndojnë... Letërsi angleze, me informata politike... Të gjitha, ka pasur edhe grasi që është Edita Tahiri, që lini një përshtypje të këtë hujtë, dhe që dëvërtet rënonin atë që kështë i kryuar propaganda sërbe me vite, ndoshtë edhe me shekuj për të përshkryuar shqiptaret si të pa emancipuar e tjera. Kështu që kontakti i parë me Kosovën për ta ishte në Breslënës. Dhe në një kohë kur të gjithë kërcënoheshin me luftë e me dhunë, ishte zëri vetëm i arsyës që deklaronte para Evropës se e vetëm një mënyrë është që gjërat të bëjnë në mënyrë pasore. Dhe kjo nuk mund të hidhej poshtë nga askush, sepse kjo ishte ideja që proklamonte Evropa Demokratike, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas rënjes së Murit të Berlinit, po se pa marë parasysh, nëse ata do të parashinin gjëra që ndodhen pas taj, por ky zë i urtësisë nuk mund të mohoj. Për shembull, ta zëm, ishim një herë në shtëpinë e bardhë dhe takuam të këshiltarin për sigurinë kombëtare, ka qenë një Antoni Lejk. Dhe ne pritëm në zyrën e ti për disa minuta. Na ju vonu dhe hyri. Për i takimeve të para, ndërshë në shpitë bërë? Po, nga takime të para. Dhe tha, në zyrën tjetër ishte presidenti, Clinton. Edhe këtë doli, tha, shifë, tha, isha të presidenti, prandaj ju vonova, dhe më tha që t'ju për cjellë se ju jini drita vetme në tunelin Balkanik. A ishte Bushi apo Clintoni? Clintoni ishte? Clintoni, ka që. Dhe më thonë, natë të tretën e tutje, pasë. Po, po. Shtu që ne i këshim qartë, dhe më thonë që... A mund është, dhe më thonë, për gjatë gjithë dekadës Rugovës, le themi dekada ati vitet e 90-ta, o spekulu shumë në venin tonë, përsa që është prej nga avione, po dhe qytetartë, gjithandej, dhe më thonë, na e patëm dorëzu të Rugova komplet besimin, dhe më thonë, pa fakte. Dhe më thonë, vetëm i kemi besu një njërë dhe kemi thonë, vazhdoj e tutje. A ka lujtë bluff Rugova në erë, dhe më thonë, a ka pos, a ka dit a i bele ka pushkojna, dhe më thonë, a i ka thot din kush, jenë rrugën e duhun, apo ka pos diskrecion personal me vazhdu? Kemi të bëjmë me një rështim historik. Ndoshta ka qenë hera parë që ne u rështu më ashtu si që duhet. Dhe në këtë Rugova kishte bindjet pjotë. Dhe thoshte që fiton aj që qëndronë më shumë, që është i vendosur në një aspekt. Dhe në këtë kur nuk ka të reguar ndonje luhatje.
Për shembu ishte një rast në departamentin e shtetit, për këthen të një vajzë nga Shqipëria, dhe ka qenë sekretari shtetit Warren Christopher, i cili theksoj në anglisht... Që... Pas ka qenë Bushi në atë ku? Bushi. Bushi i ri? Pa. Edhe, sa se... Jo, më duke... Jo, Clinton. Baker ka qenë të Bushi. James Baker ka qenë kune Bushi, po. Warren Christopher me Clintonin ka qenë. Ashtë. Po. Edhe... A i po thotë ndër tjera në bisedë, unë isha me rrugovën, edhe një përkthyse që ata kishin nga Shqipëria. A i tha, përkrajmë një autonomi për Kosovën, Warren Christopher. Kurse përkthysja e përktheu si pavarësi, përkrajmë një pavarësi. Në kuptimin e dytë fjallës, dhe më thonë, edhe, autonom. Dhe më thonë, kur dolem, rrugova sa shqife. Jo. Sa mund të ndoshta se di si e ka përkthyer ajo vajza, por megjithatë mendoj nga sot se ai ka pasur të drejtë. Do të thotë se Amerika vërtet e mbështeti pavarësinë për Kosovën. Fantastike me mendu, do të thonë liderin ton në asaj kohë, do të thonë të i dosh me gjithë në gushlim edhe në interpretime absolutisht fragile, të lëndushme, do të thonë. Sepse ishte mundoj edhe domethënë detajin më të vogël ta merrte edhe të që spoku kur të vjen mos mu vret ashtu, ka body language. Situata interesante edhe në takimin e Britaninë e Madhe me Margaret Thatcher. A është takuar rrugë me Margaret Thatcher? Po. Ju keni qenë aty? Po. Cili ishte domethënë ashtu më kujtohet një moment të Margaret Thatcher e cila kishte filluar pak në moshë të jetë kështu. Po. Edhe dremitej, do më thënë, ishte ullër dremitej, një sekretari sa i shkruen të atë që bisedonim, dhe ne flisnim, ajo dremitej, dikur rrugova i sa fëmijë tanë, sa mësojnë në për podrume, në për garazhe, në për... Ju i për këtenit? Po, një moment sa si, më spjego dhe i herë kështu, atëherë është ngrit në këmbë, sa kjo nuk mund tolerohet në Evropë. Sëse, kjo ishte edhe pas apartheidit në Afrikë të Jugut. Ashtu. Ku Britania ka qenë shumë e lëndushme në atë pikë. Po, ju drejtu sekretarit saj, që është shef që ne duhet bëjmë, ne duhet të ndihmojmë Kosovën. Duhet në çdo aspekt jemi aty. Nuk tolerohet kjo. Duhet t'ja bëjmë qartë Miloševiqit. E qoj për i gjumit? Absolutisht. Që më thonë, kishte detaje tila. Kush për... organizon të ambasador takime? Dhe më thonë, si departament të rrugova, për faci, nësë kemi pas diplomatike, a kishin rol figurat? Dikush që kemi... përmen shumë në nënë treze, ndikimin Amerikë, a ka pas ndikim në nënë treze në herë? Në nënë treze ka pasur ndikim në aspektin që ka qenë shqiptarë. Edhe nga këna përmen. Po, edhe ajo për ne, edhe të tjerët ishte një mburje. Po. Më thonë, edhe të tjerët, kur i përmenim në Terezën, ishte një... Po. Do të thosha një referencë mirë. Një referencë jashtë zakonshme. Por takimet i organizonin edhe zyra tona, kemi pasur, të më thonë, një organizim edhe në diaspor, por kryesisht personalitete ndërkombëtare, që vinin her pas here në Kosovë delegacione dhe që ne kërkonin për tyre, apo ata me vetë iniciativë nga njëherë organizonin ultimet të tila, por me kërkesën tonë në shumë shpesh. Shë që në një farë mënyre, është një kohë ku të gjithë u bënë diplomat, të gjithë u bënë veprimtar. Edhe përdore në racionin njëjtë për gjithve. Ashtu është. Pa pas nevojë më në mësu kërkush. Po, dhe më sonë edhe kjo funksionon të. Mënyrë shumë të mirë. Dhe më ndoshtë. Pa besush më gati. Po them që më mirë se diplomacia jo në sonë. Në Malishev marë New York Times. Ashtu. I e pejnë në racionin njëjtë. Edhe në krysit të dëkës. Edhe në gjithanej, dhe më thonë e mësu më përmenë që ka du të më thonë na. Për ndimore, kush ishin matë interesum për ne qatë periudhë kohore? Dhe më thonë, ku gjojshit në i vesh që ishte më i gatë që më ndëgju pak më gatë? Unë mendoj që Britania e Madhe ka qenë. Në disa raste ne ishim atje, kërkonin mënyrë
për të ndihmuar Kosovën. Natyrisht ishte herë që flitej për një mbështetje të pavarësisë Kosovës. Por ata theksonin që kjo situatë është e paqëndrueshme dhe e papranueshme, dhe se do të bënin çmos që të ishin pranishëm dhe të ndihmonin Kosovën. Në atë formë, jo në formën e zotimit se do të ndihmojnë një pavarësi, por në atë kohë kjo në mjaftonte. Mm-hmm. Diplomacia frangë ka qenë... Ka pas interesim. Ka pas shumë. A i parë të përshtypje Rugova, francezve? Më kujtohet takimi me Alain Juppé, ka qenë ministri i jashtëm i Francës në atë kohë. Kohën e Mitterrandit? Po. I cili ishte jashtëzakonisht i shqetësuar për atë që ndodhte në Kosovë. Dhe duke ditur që Rugova kishte studiuar në Paris, po, ai kishte edhe një simpati tjetër fare për ndikon tek Rugova, natyrisht se e fliste frëngjishtën. Edhe në frëngjishtën në ato raporte dhe për ta ishte edhe për ta një zbulim. Aha. Dhe nga një herë sikur ndjenin një farë mburje që një farë mënyre ishte një talent i tyre. Shumë interesant Franca. Ne Francën gjithë kemi pa aleat Serbisë. Ndryshuën raportën, për fatin tonë. Dhe më thonë, në Rambuje, Franca nuk ishte, dhe më thonë, vedrin në atë ku ka qenë. Po, Serbia unim, ma dhe të temi pak e tratu me për Francës, për ka të alianës aftu të sva bëdnore. Tratuar edhe befasuar, diska që nuk ka pritur. Po. Pasaj ka qenë Austria shumë afert me Kosovën, shumë bështetëse. Po. Aloj Zmok ka qenë, për shumë, zëvëndës. Kryeministër më kërë në atë kohë ka qenë, pas taj, po. Edhe vendet tjera europiane, vendet skandinave, kanë të reguar një. Gjermanët pashtu kemi pasur disa vizita, ndonë se aty kemi pasur dhe qeverinë e Exil, që veprën të në baza më të kohore, kështu më të shkurta. A ka pas momente ku ishte i dëshpru më Rugova gjatë asaj periudhe kohore, përshka këte, ndështa, si më thonë, dyrve të hekur të atë diplomacisë, përshka zimit citatës në vend, njëna, a është një njëherë? Nuk ka ndodhur që t'i mbyllën dyrët. Okay. Pa, kur nuk ka pasur një dështim që t'cjellë dheri të një zhgënim total. Okay. Ne edhe në takime kishim fjalë që, për shembull, bashkëbisedu si tanë, theksonin që kjo është e pamundur, çfarë ju kërkoni, që s'mund të arrim, që nuk do të gjeni për kraje. Por, gjithmonë, refreni Rugovës ishte që ne kërkojmë pavarësi. Mm-hmm. Nuk ka kuptim me të vazhdojmë me tutje. Dhe kjo lënë të mbresë të ta. Kokëfërcia. Ishte dhe një farë loj sprove në për cilin kalonim, mm-hmm, në varsisht nga nivellet e takimeve diplomatike, fillonim nga një nivell me jullë që kundërshtonin pavarësin, deri të nivellet larta të cilit nuk përjashtonin asë gjë, por asë nuk bështeshtin. Dhe më thonë, sa ma poshtë, jënë konë ma rigoroz. Ma rigoroz, ma të veptë. Kështu që... Ka qenë edhe një periud interesant të ambasadar, se di, sigurisht në atë ku, edhe më në meni, ku Serbia filloj një farloj ndryshime, erdi, nëse zgaboj Milan Panic ishte, që erdi nga Amerika, e takoj Rugovën. Po. A ka pas në herë Rugova lëkundje, edhe pse edhe në Kosovë, ko pasko kemi pas zona, që nështa është mirë me full për një republik, një federat, në kodrët kësaj. Unë mendoj që ai e ka një orë mirë, dhe më thonë, psikologjinë e politikës sërbe. Dhe për asë një moment nuk ka pritur diska e mirë që do të vi prej tyre. Gjithmonë e ka ditur se këto janë makinacione. Aha. Oferta me panicin ishte diska që sugjeronin miqtan, takoje, por si çdihet, ose ishte pamundësia ti. A edhe i humbi zjedhët, pastaj mujti Milošević, mujti... Po, a jo edhe nga mare, po, Amerika, ndoshta dhe si njeri i Amerikës, por nuk arriti të bëj asgjë. Natyrisht erdhi në Prishtinë, u takua, dha fjalë të mëdha se do ta kthej universitetin. Mirë, po. Kjo është, domethënë, ishte një farë avanturisje interesante. Absolutisht. Në Shqipni çysh kalonit? Domethënë edhe aty nuk është krejt pa ngjyra dinamika e Rugovës me politikanë të Shqipnisë. Është me Shqiprinë ka pasur disa aspekte. Së pari, Rugova dëshironte që të udhëton të vetëm për mes Shqipërisë. E ka pos këta, dhe më thonë. Dhe më thonë, nuk shkon të udhëton të për mes Shkupit, Stambolit, Shkupit,
qendra tjera. A, kishte për shkak sigurisë? Jo, e kishte se donë të tjepte një porosi. Është koha shqiptarve. Ne bashkëpunojmë bashkë dy vendet. Dhe, sepse këte e thoshte hapuraj me ne. Do ka Shqipëria. Ma mirë, të japim me një... Me skautoni dhe në Shqipëri? Për me makina. Ka Macedonia apo Knej? Macedonia. Ka Macedonia. Po, ka Macedonia, kaloni Macedonia dhe në anën tjetër në prisnin, më shumë, protokolli shqiptar. Në Shqipëni, ndryshimi ndodhi në prill të natë dytës, në zgjedhjet e prillit. U majtën dhe por zgjedhjet më herët, po, ishin pak të manipulume, pasaj Berisha fitoj 1992-ën. A ka qeni sinqert komunikimi Rugovës me Berishën? A ka pas? Ka pasur momente, dhe më shumë që ka munguar kjo. Në fund ka pasur një ftohje, do të thosha, ka qenë një takim jo i lehtë. A keni qenë atë? Po, kom qenë i vetmi me Rugovën edhe Berisha. Të më thonë, Rugova, Berisha edhe jo? Po. Për çka s'ke i lehtë? Ashtë fjolla për protestat serbe në atë pesën Beograd? Protestat, po, kërkon të që ne të bëshim pjesë e protestave të mëdha, se më nuk mund të tolerohet kështu. Rugova i thoshte që këte mund të bëjnë vetëm nëse partnerët tanë, miqë tanë, pajtohen që ne të bëjmë këte. Dhe kërkon të disa veprime të cilat do të dramatizonin tepër situatën. Po, dhe Rugova kishte frikë që pastaj gjërat do dalin jashtë dore, sepse po flasim për një periudhë që ende nuk kishte dalë as që përfliti për ushtrinë shërimtare të Kosovës, ishte një... A i kërkon të që Rugova të bënte një kthes të madhe politike. A ishte imponuës Berisha? A ishte pipozitës paternaliste pak? Foli pikrisht në atë, Rugova dikur heshti, edhe në mbrëmje ne patëm një darkë. Në vërtet, Rugova kërkoj që të njësëshim me njerë. Jo, po, mas darkës a? Para darkës. Para darkës. Mirë po, pastaj morëm një telefonat nga Berisha i cili kërkon të me gjdo kusht që të jemë, se do shtoj një darkë për Rugovën. Kishtë eftuar të gjithë qeverinë, ministrat të gjithë, por mbrëmja kaloi në heshtje nga anë Rugovës kryesisht. Dhe më thonë Rugova, kur nuk pajtohej, tërhiqej, nuk është që ka polemizuar fuqishëm. Nuk polemizonte, i bënte të ditur, se do më thonë... Këmujt me vrejt në ftyrë që... E pikrisht. Që nuk ka puna një. Që kjo ka qenë ajo historia e cila përflitet. Më shumë të në raport me Berisha. Dhe në atyfonë se protestat nëse zgaboj, studenteve kanë qenë në nënturë në 95-ës, Berisha ka qenë president në Shqipëri, dhe më thonë përflasim për vjeshtën e 1995-ës, kur ka ndurë kjo... Po. Së kujtohet data sakt, po, por... Pa ka shumë, pasa ishte edhe Dejtonin atë kohë. Ashtu, po. A ishte problem, ka pas një thymje në Kosovë, dhe më thonë, edhe disa alat Rugovës, edhe kundërshtarët e Rugovës, e pranojnë gjithë që Rugova ka qenë fantastik deri te Dejtoni, pasa e aty ka humbë po ena, për shkak që nuk u fut Kosova në agendën, shiko, në funduni mirë, po, si do qofë në atë kohë ka qenë, kur u kthy, le të themi, inteligjencia Kosovës e shqiptarëve fillon me godit Rugovën. Është vërtet që pati ajo domethënë pasoja në aspektin e një zhgënimi të madh të përgjithshëm në Kosovë, nga bashkia ndërkombëtare, por edhe nga politika jo. Por Rugova edhe në këtë drejtim ishte ende i paluhatshëm. Do thoshte që do të ketë një konferencë veçantë për Kosovë, sepse ashtu i këshin thënë amerikanët. Kështu që ai nuk u, domethënë, shqetësuar shumë nga ky aspekt, sepse priste që të kishte një siç edhe ndodhi, domethënë, morën. Kështu që por në çdo takim, edhe në këtë kohë, Rugova përsëriste një gjë shumë interesante. Thoshte, nëse ju së ndihmoni Kosovën, do të radikalizohet gjërat. Njerëzit do të fillojnë të mbrohen. Dhe ky ishte një lloj alarmi i cili ndodhi në fakt. Po. Por nuk ka qenë, domethënë, Rugova që vetëm kjo punë do të jetë jo dhe një plani B. Po, plani B i politikës shqiptare që ndodhi. Por që s'mund pritej që Rugova, dhe më shumë, tjetës, ajë që do të, sepse është një profil tjetër, jo ushtarak. Ka pas Rugova probleme në atë ku ka pak edhe me qeverinë në Gzilë?
Ka pasur nga njerë disa mos pajtime, do të thosha nga aspekti ndoshta teknik. Më shumë, po nuk ka pasur probleme me konceptin politik. Okay. Pra, Kosova dhe Shqipëria kanë komuniku jo mirë me njëna tjetërën prej 1995. Një ko, po, pikërshë. Deri ka 1998, 97, nano e ta kanë ndoshë një 97 kemi një reagim të rrugove, si cili, për më thënë, kritikoj Berishën, që ka sill vendin deri në atë pikë, mori anën e popullit të Shqipërisë. Po flasim për trazirat e 97-s, marshit 97-s. Po, ky ishte një pashtu një përfundimtar, do të thosha një farloj ftohje. Aha. Shtyre. Po pasaj nuk kishte që kishte raportet mira edhe me Partinë Socialiste. Partisë Socialiste, së drejtë, nuk i beson të shumë. A si beson të shumë? Shumë herë ishim në takime, do të thosë se më duhet t'i takoj edhe këta. Por më duhet, jo që po duhet. Por Rugova ka pasur një ndikim, do të thosha politik, edhe në vetë Shqipërinë, sepse idejt e tij demokratike, po, liberale, merreshin, kishin ndikim në vetëm se nuk ka pranu mu instrumentalizu shumë për politikës atje. Absolutisht, jo. Dhe më tonë kemi pas një moment dhe maqi ku bëhet pjesë. Edhe i kërkon të me çdo kush që Kosova trajtoj, më shumë, me dignitet, dhe jo të patronalizoj, po, por si barabart edhe në këtë aspekt. Ishte momenti takimit nanës me Miloševićin, që edhe aja ke një plasaritje serioze. Po. Dhe më thonë, kur dojnë Fatos Nano dhe thotë që kryqiteti i shqiptarëve të Kosovës është Beogradi, edhe e boni një hap për një shokus. Shokus ishte, në fakt, edhe për Rugovën. Aha. Edhe thoshte që kam frikë se do të na përsëritet historia në raport me që ka ndodhur shumë herë në... Aha. Prandaj po them nuk ishte shumë besim në Partinë Socialiste. Partinë Socialiste, duke ditur edhe të kalurën e tyre dhe backgroundin. Po. Së fondin. Po. Pastaj fillon lufta edhe Rugova ishte një kohë tepër kritike për fatin e Rugovës, ndonëse në 1998, ndonëse në luftë ai arriti me fitu legitimitetin. Nëse mund ta quajmë kështu, sa do që i kontestuam për krahët luftës, Rugova shkoi nëse zgaboj prill 98, ishin zgjedhjet ku Rugova aty ku mund mbaheshin zgjedhja, ai mbajti edhe njerëz dolën edhe për krahën Ibrahim Rugovën. Pse sipas bot kuptimit ju i Rugova nuk arrinte me pasni komunikim të mirë me krahun e luftës, me... Po ka qenë, ka pasur shumë gjëra, sa i përket zgjedhjeve, ai kërkon të rilegitimitet. Po, se fillon me kontestu, kush do ta takonte, po të mos kishte legitimitetin e zgjedhjeve. Sepse nëse zgaboj, nuk u patën mbajt zgjedhjet një 5-6 vite, diçka u pat zgjat. Pat zgjat, diçka dhe kërkohej me çdo kusht pa marrë parasysh rrethanat. Kurse sa i përket çështjes e përsëris atë që Rugova thoshte që do dalin njerëz që do veprojnë ndryshe, siç u thoshte, po, të hujve. Por në fillim kishte dilema, kishte paqartësi, ndoshta edhe mungesë informacioni, se çfarë në vërtet po ndodhte. Por kur e kishte të qartë, nuk ka pasur asnjë kundërshtim ndaj. Ju kanë thënë se do bujkun atë kohë, nëse zgaboj. Atë kohë kam qenë kryeredaktor i bujkut. Nëse zgaboj edhe fotografitë e para të masakrave janë botu të bujkut. Në Prekaz, në Qirez, kanë qenë, unë do të thosha që historia e Kosovës e periudhës 90 gjendet e plot vetëm në faqet e bujkut, tri lindjes. Aty i ke me fotografi, me shkrimi, me materiale, për çdo detaj që ka ndodhur në Kosovë në atë kohë. Bujku ka qenë armë fuqishme edhe institucioneve të Kosovës, edhe prezidenti Rugova, editorialisht a konsultuheshit, dhe më thonë, a keni pasë, sepse me gjitha të që ka lezojnë bujk, dije i paka shumë cilë është pozicion Ibrahim Rugovës për shumisën e gjanave. Dhe më thonë, a këni pas takime? Nuk kemi pas takime të këti loje, që a e tjapë ndo një kshilë, veproni po, kështu apo kështu. Ne kishim konferencat të shtypit të ti, qëto, kështu që dije i po, qëndrimi, së kishim nevoj për të e prezentonim atë që, që ndodhëte. Pastaj, ne ishte një periudhë kur ne po përjetonim si gazet një mundësi që për herë të parë
vepronim të pavarur. Po. Thënë, edhe kjo ishte një situatë e re për ne, ndonë se në rrethana jashtë zakonisht të rënda. Ishim gazetë gjysmë legale, të më thonë. Të pavarur në një nivel, të më thonë. Në një nivel. E jo, në, do të unë e quaj atë periudhë, periudhën kur ne po ushtronim demokracinë. Jo që ishim, por... Prova kemi pas. Po, duke shpresuar... Nëse kemi shtetin që shtu e bojmë demokracinë. Ashtu, ashtu, më thonë. Por ne, ta shë kanë akuzuar, të më thonë, qarësit të ndryshme, se jo, ka qenë vetëm e Rugovës, ne, unë e thash, historia Kosovës gjendet ta. Përfshirë edhe luftën u që kësë. Më kujtohet, e patëm botuar në faqen e parë, front page, që sohta një fotografi të madhe, të momentit kur ushtarët u që kësë japin betimin. Po. Edhe kjo reagoj, e në verdhen policia, të ne qëndrova disa orë në stacion. Shumë biseda, ne këne, por ne asë për një moment nuk kemi hezituar, asë me ndonim se duhet, më se bota këte apo atje. Aha. Po. Pra dej, mendoj që kjo periud është më të vërtet periuda më rëndësishme e rilindjes. Ndonë se botoshim në namën emrin Bujku, kurse jashtë si në emrin rilindjes. Bujku, dhe më thonë që kjo është... Ka qenë një revist që kishte mbetur edhe që kishte qenë e regjistruar që nga koha rilindjes, që merre me problematikën e bujqësisë. Bujqësisë. Dhe kjo është e vetë mja mundësi, por ajo që bëm ishte që të bënim një shkronjë. Cka ishte tjo bujqë të bënu për Bujkun? Po, ishte pak që sërak, absurde. Paka. Por ne është në rrëmë atë shkronjën B, me të madhe, po, që një farë mënyrë simbolizant rilindja B. Po, okej. Okay. Edhe këte okay. Botum, ndërko që dilte në Zvicër si rilindja, po, edhe në Shqipëri fillu në botimin e rilindjes. Mm-hmm. Për ju, një miki përbashkët në thasë të tha, kur ka pas dasht ambasadori Amnis Bahio më shku në QK, në shtab, i kanë thonë që të je edhe gru në kive drenisës, po, edhe konsideruat që e ki përmbush. Po, kjo ka që një shaka që bënin disa primi gjithve të mi. Ku ishe gjatë luftës ju? Kom qenë në Kosovë. Në Kosovë. Ne kemi punuar në rilindje deri ditën e bombardimeve. Aha. Edhe aty në ndërprej, për asë një moment nuk kemi ndalë, deri kemi pasur mundësin fizike që të botonim gazetën. Dhe gjatë tërë kohës, kom qenë këtu në Prishtinë, edhe gjatë luftës për deri në prill, kur në dëbunë. Po. Pas luftës keni pos pozita në Radio Kosovë, në Radio Televizion në Kosovës, aja që më interesën ma shumë është keni qenë ambasadori pari Kosovës në Washington, rikëthimi i dytë po, në Washington. Që shë përjetut tash në cilësinë ambasadorit? Kjo ishte një përvojë e re dhe jashtë zakonshme për mundë. Tani gjendësha një pozit nga ona tjetër. Po. E vrojtusit, jo nga kjo e gazetarit. Aha. Dhe, po them, ishte edhe një përgjegjësi e madhe që të filloja të themeloja një ambasadë. Prej fillimit dhe kjo ishte një punë as e lehtë, as pa përgjegjësi. Po. Shu që ne e shkuam, mësën, tre diplomatët e parë në Washington, dhe filluam kujtohet pyesja si më shaka ambasadore tjerë, që shërbenin se si themelohet një ambasadë, së shi nuk e dim, e kemi gjetë themeluar. Një farë një në menë më t'i këna bërë. Veprosit si të mundësh. Mirë po arritëm, kishim edhe ndihmën e Departamentit Shtetit edhe të disa vendeve mike, si Britanisë madhe, po, që na jepshin këshilla, kur ngesnim diku një pyqim, si të veprojë në këtë rast, sepse kishte shumë detaje për të bërë një ambasadë, jo vetëm aspekti fizik që të gjejmë zyrat ato tjera, por edhe në aspektin protokolar, kishte shumë procedura që duhej ndjekur. Ne ishim staf i vogël dhe duhej të merreshim me çdo punë të mundshme. Shumë deri te blerja e gjërave timta për ambas flamujve e këtyre, duhej personalisht që të bëshin këto. Mirë po, kujtohet kur e hapëm, relativisht shpejt,
duket mas një muaj e gjysë, anës ka pasur 2 muaj që na erdhen për rreth parë në zyrë përfaqësuesit e departamentit shtetit me lule, me dhurata, dhe na përgëzuan për hapjen e ambasadës Kosovës në Washington. Dhe kjo ishte ditë historike për Kosovën, por edhe për ne ishte një përvojë që nuk përsëritet në jetë. Dhe si rrjedhoi me të kthyer botova një libër që përshkruan këtë histori. Quhet Misioni i parë, që ka të bëjë me tërë këtë ecuri të ambasadës dhe punën ambasadës për ato 4 vjetë. A është interesant, ambasadori Shqipnis, që mu më ka pëlqy shumë dhe veprat e ti, dhe më thonë Fajkonica, ka qenë duket, dhe më thonë për një person si ju, për si një personalitet që e keni studiu në ullin, kush e studia në ullin, pashmangë shumë e Kakonica në dikon ofër aty, se nuk mund ndohën këtë personalitete. Në vërtet, ne gjatë tërë kohës në këthej Konica, figura e Konicës, ma dje edhe hoteli parë në cilën shkuëm ishte hoteli ku kishte jetuar, ku kishte banuar Konica. Se lidheshin gjëra, por duke lexuar e kuptoja plotësisht, të më thënë, rolin e ti në Washington, por edhe emrin që kishte lëndaj në diplomacinë në Washington, komunitetin diplomatik. Për një kohë ka qenë edhe dekan i trupës diplomatike në Washington. Ka folur shumë gjuhë, si që dim, njeri shumë i sofistikuar. I diplomuar në Harvard? Të gjitha, komplet, të më thënë, njeri i letrave. Shë që nuk mund të them që ne të më thënë, dishnim atë shambu, por në shërbente, të më thënë, gjithmonë e kishim kujtes se si ka qenë në kohën kuraj e ka hapur ambasadën në Washington. Në raporti me Amerikën, të më thënë, gjithë e thunë, të më thënë, Amerika në ka trajtu ne si një fmi dvogël dvetin, që në ka morë nërësjet la, në ka rritë kapak-kapak, në atë kohë ka qenë i fargare njohjeve, të më thënë, sa njohje po vinë. A kryen të punën për ne Amerika në atë ku kërë ishët atje? Po, shifre ndihma ka qenë, mu më kujtohet takimin e parë që patëm në State Department, ditën e dytë kur arritëm Washington dhe duhet të... Ka qenë Bushi edhe Matutia, po? Po. Ishte... Po, tranzicioni, sepse... Tranzicioni, por Bushi ishte ambje. Edhe dolen drejtorët e të gjitha departamente të në prisnin të dera, nëse pritëm që do të ndorës. Edhe kalum të flamujt që në atë holin e departamentit shtetit, ku e këshin vën flamurin e Kosovës për herë të parë. Edhe në thani, ja flamuri këtu. Ka qene pa imaginushme kjo në të altë dytën kërë kërë shku? Ashtu, e pa mundur. Por mrekullia, të më thonë, ka më fantastike që keni marë pjesë dhe vetë në një pjesë të rukëtimit, të më thonë, nuk është që ju... Po, pastaj më kujtojtë kur kishim takimin e fundit me George Bush, kur vinë të bëjë tranzicioni. Edhe me ftu në State Department me urgencë të madhe, unë nuk e dija pse shkova, dhe ma të regu një vend ku do të ullesha, që ishte e vequar nga ullësit e ambasadorëve tjerë, ishim 4 ambasadorë të vequar. Edhe erdhen ajo garda e nderi që është, duke mbajtur nga një flamur për 4 vendet, një për i cilve ishte flamur i Kosovës. Dhe ishte Irakut, duket Timorit Lindore për një vend, i cili pastaj u prezentuan si vende ku Bushi ka shënuar suksesin me të madhë politikës e ti tjashtme. Ishte dhe Kosova. Dhe këtu, në më shënë, u përshëndeta me presidentin, edhe a i përshprej përgzimet si ambasador i pari i Kosovës, dhe unë e falenderova për punën e ti, ishte ajo Kondolisa Rice, ishte sekretarja shtetit, që bëri, do më thonë, një raport për politikën e jashme të Bushit. Dhe kjo ishte shumë madhështore, sepse thuj para gjithë botës, do më thonë,
ishin gjithë ambasadorët e tjerë. Ju keni qenë ambasador pastaj edhe në Ankara, në një kohë kritike, siç është Puçi ndaj presidentit Erdogan. Po. Sa keni qëndruar atje ambasador? Atje mandatin e plotë. Qëndrova gati 2 mandate. Turqi. Po. Po. Edhe kam mbuluar në bazë jo rezidente edhe Pakistanin dhe Jordanin. Por Turqia në fakt nuk kam pasur shumë përvojë me lindjen, gjithmonë kam pasur punë me perëndimin. Mirë po, Turqia doli tjetë jashtëzakonisht interesante, jo vetëm si vend mik për Kosovën, por edhe për të gjithë përmbajtjen që ka si civilizim. Për shkakun, Turqia është një vend kalimi civilizimeve që kanë lënë gjurmë, por edhe një perandorie për cilës ka trashëguar domethënë manieret e shprehjes së protokollit e të tjera, domethënë respektit. Kështu për mua ka qenë një përvojë po ashtu jashtëzakonisht interesante, që të njohë edhe atë mentalitet tjetër, i cili shumë situata ishte ngjashëm edhe me ne për shkak të ndikimit si që shedim me perandorinë. Pak për aktualitetin, qysh po duket skena politike sot? Por shife, ne mendoj që kemi pasur shumë gabime, shumë suksese, por një fakt është që nuk mund të mohoj askush, Kosova është transformuar në mënyrë dramatike. Unë isho fshatrat, isho rrugët, infrastrukturën, shumë vende, që është në të vërtet për të admiruar, diçka që duhet lavdruar, dhe me këte duhet them që të gjitha qeverit kanë bërë në këtë aspekt. Në aspektin e gabimeve i dim gjithë, korupcionit, të gjitha ato, dhe gabime të aspektit politik. Por edhe diplomatik. Kemi pasur, dhe më shonë, edhe si shpërshije tani edhe në raport me dialogun e gjëra tjera, por të gjitha këto janë mund shërbejnë si një leksion që ne të piqemi si shoqëri, si politik dhe të veprojmë me sa më pak gabime në punën tonë. A është shumë e polarizuar me skena politike? A duke që është? Është gjithnjë me polarizuar, sepse kemi elemente të reja. Pas 20 vjetë të shumë një ndrim gjeneratash. I politikës, gjeneratave, dhe që latë pak nashur një piesë, që ka qenë pushtet, dhe që tani, varsisht prej zhvillimeve dhe situatave konkrete, po rritë tensionin mes tyre. Dhe këtë tension nga njerë të i kalon në raportet që normale që duhet ketë pozita me opozitën. Dhe nga njerë kalojnë edhe në raporte armisore, që nuk është të shëndosh për një demokraci. Ne duhet të kemi mendimet ndryshme, por që jemi të përbashkët, të më thonë, në aspektin e demokracisë, që të tolerojmë njeri tjetrin dhe bashkëpunojmë. Pra ju keni bashkëpunu me prezidentin Rugova në kohën kur prezidentin Rugova kishte aminin e 90% popullatës, ka mujtë me folpi pozitës triumfalistit sa herë ka deshtë, aktualisht e kemi një shumicë që i ka fitu 50%, nëse do të kishte një këshill për janës juj për shumicën, marë parasysh krejt këtë kontekst që folëm, cila do të ishte këshilla juj për një qeveri që ka 50%? Më mendoj që duhet këtë ma shumë tolerancë, edhe duhet të përkujdesemi më shumë për çështjet jetike të qytetarve. Për shembull, është për të ardhur keq që për 2 dekada s'ka pasur një sistem të mbrojtjes shëndetësore, apo të sigurimit shëndetësor. Sigurimit shëndetësor, apo të sistemit pensionar të tjera. Domethënë, në aspektin social duhet bëjnë më shumë në, dhe të ketë më shumë mirë kuptim për halët e popullësisë. Është rasti i fundit me mësuesat. Do më thënë, një qeveri e mirë ullet dhe dialogon deri sa të arrijet një. Sistemet autoritare jënë ato që refuzojnë të gjojnë halët të tjerve. Po,
mund të ketë edhe motive politike, nuk po them, por hallet qëndrojnë, problemet janë evidente tek ne. Prandaj mendoj se një qeveri e mirë ulet dhe bisedon për hallet e shoqërisë. Po. Zoti ambasador, shumë faleminderit të pata kënaqësinë që të pata mesafer me këtë intervistë. Po ashtu, kënaqësi. Shikues dërum, me ne ishte ambasadori Avnis Pahiu, i cili ka shërby në një kapacitet apo në një kapacitet tjetër për 30 e kusur vite, qofë si gazetar, qofë si këshiltar. Mos harrojmë, ky emision sponsorizohet nga pia Frutex, nga kafja Pavin edhe nga një telefon nga kompania Gorenje. Ky emision përves në Radio Televizionin 21, transmetohet edhe në YouTube, në kanalin e Gazetës Nacionale.com edhe në faqen tonë në Facebook, pra të faqes nacionales. Shihemi në emisionin e radhës.